Parashikimi i motit. Moti merr kthesën e papritur. Nesër priten rreshje dobore. Parashikohet që moti të jetë me vranësira të dëndura në të gjithë teritorin deri në mesdit, ku priten të ketë edhe reshje shiu, më të dëndura në zonat dhe ri dhe veri përndimore. Në zonat malore me lartësi si 500 metra, do të ketë reshje të pak dëbore. Pas ditja dhe mbrëmja, do të jenë me vranësira dhe shira të her paseshme në të gjithë Shqipërin. Me zdita si një ullje të temperaturave nga minus 1 grad Celsius deri në 16 grad Celsius. Era do të fry me shpejtësime satare 50 km në orë, në drejtim dhe ri përëndimorë.